Dhe mi drejt për drejt me kolegën ton Ganimete Baliu Kurtisha, i Gania, të shojmë se ku është pozicionu. Dhe pas ka gjetë një vend bukur. Një vend bukur ku shihet edhe Prishtina mbrapa, qyteti edhe shihet kthjellësia e qytetit, edhe do të thonë në bazë të veshjes së Ganës, po e kuptojmë që sot është moti më i mirë, apo jo, s'ka shall, s'ka dorë. Gjaket trash. S'ka në gjaket super trash. Gane, mirëmëngjesi njerë. Mirëmëngjesi, Gane. Mirëmëngjesi Franca, mirëmëngjesi Agron për ju në studio dhe gjithë teleshikuesit. Në fakt Agron s'kisha më thënë që është shumë më ngrohtë. Jo, por ja që pak me shallin e kemi pak një farë ashtu nuk na shkon muhabeti shumë. Ah, okay. Problemi okay. Mikrofonit. Çin ka këtu arsye praktike. Jo, në fakt e pa shëllon bile bashkë mendova edhe ndoshta me ju thonë edhe shikuesve që po nisin tash se është minus 2-3, vazhdo me që e minus 2-3, po mëngjesi, pas pak, sigurisht, shkojnë temperaturat në plus, edhe kishte ka mundësi edhe për ngrica, në momentin që kemi minus 2-3 gradë, normalisht që edhe rrugët mund t'jen të ngrira, sepse ka edhe lakshti, kështë që duhet me pas shumë a shumë kujdes, apo jo, trafik, gane. Po, gjatë kësaj jave, pra, është rritur diferenca në mes të temperaturës minimale dhe asaj maksimale. Si pas të dhënave që kemi nga Institutu Hidrometeorologjik Kosovës, temperatura minimale gjatë ditës sot me do të jetë minus 4 gradë Celsius, ndërsa maksimalja 8 gradë Celsius. Temperaturat në përqendrat kryesore të vendit do të jenë kështu. Në Prishtinë, temperatura minimale do të jetë minus 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja 7 gradë Celsius. E njëjtë do të jetë edhe në qytetin e Pejës, pra minus 3 gradë Celsius minimalja dhe 7 gradë Celsius maksimalja. Ndërsa në Prizren e Gjakov, temperatura minimale do të jetë minus 2 gradë Celsius dhe maksimalja 8 gradë Celsius. E në Feriza e Gjilan, temperatura minimale do të jetë minus 3 gradë Celsius dhe maksimalja 7 gradë Celsius. E një do të jetë edhe në Besian, pra minus 3 gradë Celsius minimalja dhe 7 gradë Celsius maksimalja. Ndërsa në Mitrovic, temperatura minimale do të jetë minus 3 gradë Celsius, ajo maksimalja do të jetë 6 gradë Celsius. Këto ishin të gjitha të dhëna, ca i përket parashikimit të motit për ditën e sotme. Mi pra, një motë të ngjashëm, pritë ta kemi edhe gjatë ditëve në vazhdim, mirë po do kemi lidhjen e drejtë për drejtë me Besim Aliun pas edicionit të orës 9, kështu që do të marrim informacione, 8 më falni, edhe për motin sot, por edhe për motin që do ta kemi gjatë ditëve në vazhdim. Mirë Gane, më duket që edhe për sot janë paralajmëruar një mori aktivitetesh, ngjarje të cilat pritesh nga anti ton. Po, Franca. Në ora 9:30, përfaqësues të Agjencisë Kosovare të Privatizimit raportojnë para Komisionit për Buxhet, Punë dhe Transfere, lidhur me raportin auditimit për të hyrat nga qiraja e Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Në ora 10, mbahet ceremonia e diplomimit të gjeneratës së 57 të Policisë së Republikës së Kosovës. Në ora 11, organizata për rritjen e cilësisë në arsim bën denoncim përfundimtar të Orcas, me të cilin kërkohet përjashtimi i Bujar Dugollit dhe Ardian Kastrati nga Universiteti i Prishtinës. Po ashtu në ora 11, mbahet mbledhja e kryesisë së Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në ora 12, Kuvendi i Kosovës mban seancë plenare në të cilën do të mbahet debat parlamentar për zhvillimet në dialogun ndërmjet Republikës së Kosovës dhe asaj të Serbisë. Ambasadorja Julian Smith, në përfaqësuese për hershme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në organizatën e Traktatit të Atlantikut të Veriut, mban konferencë për shtyp në internet ku do të parashikohet Ministrinë e Mbrojtjes së NATO-s më 14 dhe 15 shkurt që do të zhvillohet në Bruksel. Dhe ngjarja e fundit në ora 15:20, Komisioni për Punë të Jashtme dhe Diaspor takohet me delegacionin e Komisionit për Integrimin Evropian të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Mirë Gane. Po Gane, faleminderit shumë për këto informacione, edhe për motin, edhe për këto ngjarje të ditës. Ndërkohë në pjesën e dytë të programit ne i treguam edhe më herët, i kemi qenë te Radio Kosova, po jo, me që është dita ndërkombëtare, dita botërore e radios. Edhe me na tregu pak a shumë për atmosferën që është në një studio ose në një desk informativ, në një radio, në një medium si radio e në përgjithësi, po jo. Po Gane, hajtë shihemi atëherë, pra? Shemi. Po, faleminderit shumë. Faleminderit, Gane.